Ndërruar kryetare, them drejtën do vjoja më një herë sepse me temën e interpelancës, sepse me thënë drejtën është një temë që ka lidhje me situatën atje poshtë, po doja të thoja një dy fjalë lidhur me çfarë dëgjova. E para mbi të gjitha, nëse ka një gjë të shumtuar që ndodh në këtë parlament, e konsumohet në këtë parlament, për shkak të ideologjisë që këtu e rrënjosi, një njeri vetëm, është sulmi personal, dhe mbi gjitha sulmi personal që vjen gjithmonë nga kjo anë për gra e zonja në këtë anën tjetër. Në qofë se ka i turp në këtë salë ku vëndi, është pikërisht kjo gjë. Dhe e dyta, që është akoma më rëndësishme, por e sinqerisht, kur gjoj këtu që bëhet thirrje, mos kalon nga ajo rrugë, po bjeri nga kjo rrugë, mos kalo atje, po kalo këtej, se atje vdes, këtej nuk vdes, e këshu me radhë, sinqerisht më vjen të pyës, po ju nga kaloni. Nga kaloni, nga cila rrugë. Dhe pse duhet vdesin ata që dëgjojnë dhe nuk vdisni ju, fjala bie. Ha? Po me shalqinjë pa tjetër më. Po me shalqinjë pa tjetër, puna është mos atë shalqi e të bëjdëm. Ka që thjeshtësh. Tani, dy probleme...